e gjithë Shqipëria. Dua t'u vë në dukje vetëm atë që sot pamë në rrugët e këtij qyteti. Ne sot pamë fytyrën e vërtetë të këtij pushteti, i cili jo nuk është vetëm i korruptuar, por është pushteti oligarkik që ka zaptuar këtë vend. Ne pamë sot se si fytyra e vërtetë e këtij pushteti është fashizmi, ku këmishat e zeza të Ulsi Manjës vajtën dhe kapën djemtë e rinj të këtij vendi, kapën studentët e këtij vendi, ku vajtën dhe dhunuan të ardhmen e këtij vendi. Ata sot treguan fytyrën e vërtetë. Megjithatë, u bëj një thirrje, mos u trembni, ne sot jemi më të bashkuar se kurrë, jemi më të fortë se kurrë, ne do t'ia dalim, ne nuk dorëzohemi, rroftë Shqipëria e re, Rama burg, Berisha burg. Pavarësisht se sot armiku më i madh joni është Rama, ne nuk harrojmë që jemi lëvizje antisistem, ndaj themi.